Fredi, pyetje, çështje. Shiko. Diçka në konkluzion për kaq herët sa është dhe për kaq pak sa dim. Përveç të tjerave, pra nuk të rikem asnjë sekond nga mendimi im që ne në Shqipëri kemi një nga qeverit më të korruptuara, mos më të korruptuar në Europë dhe nga më të korruptuara në botë, s'ka dhe në ishenjë se i punon mendja për Shqipërinë dhe Shqiptarët, shof dhe një gjë tjetër, një fenomen tjetër. Më duket sikur këto njerëz që përbëjnë qeverinë tona, shtetin ton, këto njerëz që drejtojnë Shqiptarët, flasin për resorte luksoze, e kanë mendjen tek këto resorte, i bëjnë mbledhjet e pa ku diun që bëjnë në resorte super luksoze e tjera, tjera, luajnë me këto, dhe kanë harruar dhe kanë lënë pas dore gjithçka që ka lidhje me pjesën më të madhe të popullit. Thënë më thjesht, të shkojmë në një plazh apo të shkojmë në një objekt, ta fillojmë me ligjat e bënjes në përmet, është një vend ku çdo turist i huaj apo shqiptar që shkon në përmet do vete ligjat e bënjes. Të shkosh të ligjat e bënjes, nuk është hedhur as një 5 lekshe. Pra, ti shkon dhe aty ndalojnë gjitha makinat e ulta, sepse ka një grop shumë të madhe që mund të kalohet me foristrada, kur ajo është 3-4 metra larg, do njësesh në këmbër të vajtur. Të gjitha ligjat, që të gjithë njerëzit vënë për lëkurën dhe që këshillohet nga mjekët, sepse ato ndikojnë shumë të lëkura e çdo lloj personi, dhe të lëkura e shëndosh dhe të kajo jo e shëndosh. Ambienti është i rrezikshëm, i rrëshqitshëm. Aty thyen kokën, kemi vajtë me fëmijë dhe nuk na ka dalë ndonjëherë të mos jemi gjakosur. Po janë dy lloje turizmi. Domethënë ajo ku e ka fokusin qeveria është ai turizmi që futet në hotel. Ma rrugullohet me dy lopata, me dy punëtor, me dy punëtor rrugullohet. Ndërdoje që ti ishte e barazvlefshme pra, ideja është veni një plazh, ku Lukov. Në Lukov. Deri dje nuk ka pas energji elektrike, sot nuk ka ujë. Plazhi poshtë. Vajtë në oprishnë aty të shkretëve dhe ato kabina që kishin aty. Që s'ka kuptim pse i prishti tani në prag të sezonit. Ato i kemi bajt kaq vjet. Dhe vetë i prish ato barakat prej dërrasa aty të shkretëve, po lek janë ato. Lek të atyre njerëzve aty. Deri dje nuk fitonin asgjë në Lukov, se s'kishin energji elektrike. Po, si, kërcishte generatori. Fredi, po tani se ka një kontradikt. Si do zona turistike? Kjo është mohabet kryetar bashkisht tani. Mofal, i do të zhvilluara që mos të thyesh kokën? Po ky zhvillimi sjell këto të mëdhenj. Një sekond, një sekond. Kështu janë gjitha plazhet. Kështu janë me baraka edhe në Durrës. Më kupton? Pra ideja është që ti si shtet, çfarë masash merr për pjesën e madhe të popullit që s'të vjen dot te resorti. Më kupton? Çfarë bën ti? I ke akoma plazhet pa plazh publik, pa pjesë të plazhit publik, të vriten njerëzit në Velipoj për 40 lëng. 20%. Më kupton? Ça 20%? Shko te plazhi pas fytyrave, më i miri ka Saranda. Kan lënë nuk e diun, do të them me ligj është 20%. Po desha mund të hash edhe te lokali aty një. Fredi, po kjo është histori tjetër e turizmit. Ky është turizmi që nuk do të sjell para. Shteti nuk të mban ekonominë. Do të thuaj 20% të sipërfaqes së plazhit të Sazanit dua publike. Po. Jo, ai ligji nuk ka zgjedhje. Jo, mor zotari. Qose ka ligj 20% në Shqipëri të kemi plazh publik. Pjesën. Po. Pjesën. Ai sa i takon me ligj. Se kemi. Aty hyn. Vjen sezoni turistik e ke plazhe të papastora. Aty hyn debati që të ne plazhi publik dhe aty ku ekziston, unë e kam dhe tani në makinë çadrën e plazhit dhe shkoj kështu, shqiptarët nuk shkojnë tulen na. Do ta bëjmë këtë debat. Jo, jo, nuk do ta bëjmë këtë debat. Nuk do ta bëjmë, e po mirë. Se ky është një debat që në vetë vete. Se Malzi, Malzi publiku plot, qendron tjetri bosh, këtu te ne është kundër, jemi dembela. Ajo është po diskutojmë ne sot është tjetër nivel. Domethënë flet për investime strategjike që patjetër patjetër pa gjë të duhet të bëj shteti për pjesën më të madhe të popullsisë. Pjesa më e madhe e popullsisë të shkon në këto plazhe, nuk të shkon në këto resorte luksoze. Dakor Fredi, po shteti ka për detyrë të bëjë të gjitha. Më fal tani shteti, po shteti ka mendjen e resortet. Edhe se ka mendjen aty, po gjë ke që të bëjë resortet. Shteti ku do të mendoj për një dhe për të investime tek këto resortet luksoze. Apo atë resortet vinë më shumë. Më fal, edhe ato lokalet e vogla aty i merr përqindjen, e merr lekun. Janë vera ato. Si mirë, po si ari është fjala. Në që se duon të rimë si mjurin si, me zdoqe. Ka ende shumë pyetje, shumë kuriozitet përveç se paragjykim për këto projekte dhe të gjithë jemi me shpresën, me syt dhe veshët nga qeveria për të parë se si do të sharohen të gjitha këto pyetje që opinioni publik ka bashkë me paragjykime, të cilat një pjesë sot kryeministri i ka
le themi adresuar në fjalën e tij, po besoj që nuk mjafton. Faleminderit Loger, faleminderit Fatos, faleminderit Lavdrim, Predi edhe Artur Meçollari. Ne do të ritakohemi përsëri fundjavën tjetër duke nisur nga e premtja e deri të dielën me sondazhin edhe sigurisht me dy mbrëmjet e reviews ku do të shohim realisht çfarë do të sjell java që nis nesër. Natë